Bosnien e Kosovën. Masakre në Abris e kujtuan edhe lider shtetërore politik. Presidentja Vjosa Osmani shkruajti se këtë masakr brutale kreu regjimi i gjenocidalit Slobodan Miloševićit. Ajo porositi se kjo masakr nuk do të harrohet kur dhe janë të përkushtuar për të ruajtur kujtesën për ta, sikurse edhe për të vendosur drejtësi. Edhe kryeministri Albin Kurti përmes një postimi në Facebook u shpres se kjo masakr është njëra nga krimet më mizore të gjenocidit të Serbisë në Kosovë deri më tani askush nuk është dënuar. Dërsa kryeopozitari Memli Krasniqi i PDK-s tha sot se me 26 shkurt vitit 1998 në Abrit të epër me forcat serbe vran dhe masakruan 23 shqiptar që i përkisnin të së njëjtës familje. Memli Krasniqi tha se kjo tragjedi nuk mori kur dënimin e merituar. Edhe kryetari AK-s Ramush Haradina ju shpres se kujton me dhimbje të thellë të ngjarje tragjike që la gjurmë të pashlyeshme në historinë tonë. Ai zotua se do të qëndrojnë për herë pranë familjeve që humbën më të dashurit e tyre dhe se do të kërkojnë drejtësi. E në Hagë ka përfunduar sot